Bejruti u përball me një natë shpërthimesh intensive pasi u godit nga 17 sulme izraelite. Të paktën një person u vra dhe shumë të tjerë mbetën të plagosur në një sulm nga një godinë të banuar në periferinë jugore danie. Në jug të Libanit, tre pjestar të ushtrisë vendase mbetën të vrarë në një nga sulmet izraelite, që nga fundi I shtatorit në total janë 13 ushtarët libanezë që kanë humbur jetën. Aktualisht, ushtria libaneze nuk po I lufton trupat ebraike në përplasjen e tyre me Hezbollahun, por po ofron asistencë për popullatën civile. Nga ana e tij, shteti hebre ka zgjeruar fushatën e bombardimeve edhe në qytetin e lasht Tire, pasi dha urdhër për evakuimin e tij. Zona evakuar ndodhet mes rënojave të vjetra romake, pjesë e trashëgimisë botërore të UNESCO-s. Ndërkohë, organizata botërore e shëndetësisë shtyu raundin e fundit të vaksinimeve për poliomielitin në veri të Gazës për shkak të bombardimeve intensive. Vazhdimi I fushatës ushtarake izraelite ka zhvendosur mbi 60.000 palestinezë në qendër të Gazës.